Aglio! Aglio! E se c'è dole, se c'è un bushu zemra kamali. I kam lexu gjitha to intervistat te tuja si ke dhon gjatë verës. Sa bukur si kishe dal. E kam u shmuin me fotografit e tuja. E me ata buz. Me ata sy. Me atë qaf. Me atë gjoks. Me atë bil. Me ata kom. E që tu mratë fit. E në qeshë të shku në spital. Kur mora vesh se kishe ngell 7 zonë. Hej! Por puta da. E Bergo. Kur të voni dyrë pal. Unë e kam prej nidrën. Ose Bergo. Sandro. Qa do? Ose kof. Sa knaqini dhe ju kur mësajnë mua.